Një dit pasi kryeministri Edi Rama paralajmëroi opozitën nga fulturia e kuvendit që të ndalë shantazhet pasi çbërjen e marrëveshjes për reformën zgjellore nda një fije peri, presidenti Ilir Meta kërkoi nga palët të qëndrojnë marrëveshjes së arritur. Nuk dëshiroj të paragjykoj se çfarë do të bëjë njëra palë dhe çfarë do të bëjë tjetra. Unë uroj që palët të qëndrojnë në marrëveshjes që kanë nënshkruar, e cila padyshim që mund të lërë mjaft për dëshiruar në përmbajtjen e saj, po ne dim që jemi në një situatë kritike të imosbesimit të thellë dhe të problemeve serioze të legitimitetit të institucioneve dhe në radhë parë të vetë kuvendit të Shqipërisë, por është koha për të kuptuar seriozisht të gjitha këto shqetësime që vinë nga partnerët tanë Europian, të cilët kanë bërë përpjekjet më të mëdha për ta lënë derën të hapur për Shqipërinë, por në rast se dera do të mbyllet, gjithë shqiptarët besoj da kenë të qartë se kush e ka përgjegjësinë për këtë çështje. Po unë shpresoj që të ketë reflektim të shpejtë edhe të ecim drejt zgjedhjeve të lira e të ndeshme, sepse nuk mjafton vetëm reforma, por ka dhe shumë elemente të tjerë. Dhe është sigur që zgjedhjet tashme do të jenë në monitorim tepër të rreptë nga faktori ndërkombëtar. Pra nuk është thjesht çështje formaliteti. Nuk më mbetet gjë tjetër veç se të kem pak nostalgji për ish presidentin komunist Ramiz Alia, i cili i shtyll zgjedhjet në vitin 91 për t'i dhënë mundësi opozitës që të merrte pjesë në zgjedhjet. Pas pandemisë, Shqipëria rrezikon rritje të borxhit publik, prandaj kreu i shtetit tha se shende një problem rënje ekonomisë dhe ajo informale, ndërsa theksoi se do të vazhdojë punën për kthimin e ligjeve antikushtetuese, siç i quan ai. Mungesa e bashkëpunimit dhe transparencës së kuvendit në procesin ligjbërës u evidentua edhe këtë javë, kur për tre dekrete të presidentit të Republikës u zhvillua për fat keq një teatr në komision, ku vetëm dekretet nuk u dëgjuan. Unë do të vazhdoj punën time me përgjegjësi të plotë për kthimin e ligjeve antikushtetuese, sa herë që ato të vinë në kundërshtim me parimet e kushtetutës, për mbrojtjen e interesit publik dhe për mbrojtjen e financave të shtetit. Kuvendi ka për detyrë të shohë me lupë pikërisht këto element për të mos u bërë pjesë dhe për të mos u keqpërdorur nga interesat e grupeve lobiste. Procesi ligjbërës nuk duhet të keqpërdoret për të kryer favore klienteliste që mund sjellin pasoja serioze për interesin publik dhe për financat publike, por edhe për qytetarët e vendit tonë. Teksa u pyet nga gazetarët lidhur me amendamentin e miratuar nga Parlamenti Europian me 15 kushtet për vendin tonë, me ta theksuar se është e nevojshme plotësimi i tyre, pasi rrezikohet kthimi pas. Kushtet kanë qenë aty, janë këtu dhe duhet urgjentisht të përmbushen në mënyrë që vendit këtë i mundësi reale në një të ardhme të shpet të hedhi hap pozitiv për para. Për ndryshe, me metodologjin e re të miratuar nga bashkimi Europian, pas insistimit të Francës, rrezikojmë që jo të mbetemi në vend, por të kthehemi pas në drejtim të procesit integrimit të Europian, gjë që do të ishte një dënim i pamerituar për të gjithë popullin shqiptar. Kështu që unë shpresoj të ketë reflektim, të ketë përgjegjshmëri dhe të ecet sa më shpejt në këtë drejtim.